mos harrojmë që 695.000 pensionist kanë marë shpërblimin e mbështetjes për të përballuar efekte e krizës prej 30.000 lekësh, mos harrojmë se janë një numër i konsiderueshëm familjes së ndihmë ekonomike, apo sikur se janë rreth 70.000 persona, të lutem, ta mbaroj. Sepse ajo që duhet kuptojnë qytetarët shqiptarë është që seanca bllokohet sepse ata nuk duan të votojnë. Seanca bllokohet sepse ata duan të heqin vëmendjen nga provat e reja të 21 janarit, cilën nga kërkesa. Po.